organizuar nga OSB, Agjencioni Shtetëror për Mbrojtjen e të Dhënave Personale, kanë mbajtur një takim me persona që kanë qasje mbi dokumentet personale dhe për diskutimet publike dhe për të parë dhe mundësinë angazhimit të tyre dhe ndihmës që mund të bëjnë në këtë drejtim. Sipas drejtorit të këtij agjencioni, zotëri Rushdie Ashari, tashmë kjo punëtori kanë ngritur një temë të rëndësishme që për të parë çështjet dhe angazhimet e agjencisë sonë sa i përket të drejtave për të dhënat personale. Ligji për mbrojtjen e dhënave në Republikën e Kosovës ka tre qëllime kryesore gjatë zbatimit të tij praktik në terren. Një është aspekti fundamental i drejtave dhe lirive të njerëzit, dy është aspekti i sigurisë dhe tre është aspekti i sundimit ligjit që është kërkesë jetike edhe kërkesë dhe juja e medjave dhe kërkesë të gjithë qytetarëve të anë të Republikës Kosovës. Çështja tjetër që Tereza provon të nxjerrë si konkluzë, si përfundime, është çështja e arritjeve të reja, të njohurive të reja në fushën e mbrojtjes të dhënave personale, sidomos të zyrtarëve të mbrojtjes dhënave personale që punojnë dhëna personale, që grumullojnë dhëna personale te kontrolluesit. Ligji ju thot kontrollues, të gjitha institucioneve publike dhe private që ata punojnë dhe e kryjnë detyrën e tyre. Pastaj ai ka folur për faktin se shumë institucione dhe persona i drejtojnë këtij agjencioni për të pasur qasje dhe për të kërkuar të drejtat e tyre si në aspektin e të drejtave të njerëzit dhe pastaj për mbrojtjen e të drejtave personale dhe të drejta tjera që lidhen me udhëzimin e fushës së videovëzhgimit, institucioneve të shëndetësisë, internetit si dhe vetë privatësisë. Është shumë interesant edhe me interes edhe për shoqërinë civile, sepse mediat po kështu janë një përpunues i madh i dhënave personale, qoftë përmes intervistave, qoftë përmes komenteve, qoftë përmes informatave, qoftë përmes nxjerrjes së historive të ndryshme të qytetarëve të ndryshëm në jetën e tyre, në punën e tyre, qoftë edhe si atakues që kanë mund të atakohen nga privimet e tyre ligjore e tjera e tjera. Prandaj marrja e njohurive të reja është me interes për të gjithë. E dhëna personale dhe privatësia e qytetarëve të Republikës së Kosovës është kategori kushtetuese. Kosova e ka institucionin, e ka agjencinë shtetërore për mbrojtjen e dhënave personale. Qytetarët, në rast se konsiderojnë se ushkelet e dhëna tyre personale dhe të drejtat e tyre të privatësisë, ankesën e parë mund ta ushtrojnë në drejtim të kontrolluesit ku i ka lënë të dhënat e tij për me u përpunu, për me ushtru një detyrë ligjore të ti, një të drejtë të ti të ligjshme. Në rast se konstaton shkelje, detyra e parë është kontrollusi duhet të përgjigjet. Derisa Valon Kryeziu nga kjo agjenci që drejton departamentin ligjor të agjencionit, tha se kjo punëtori ka zhuar interesim të shumë institucioneve përkatëse dhe kjo e për të kuptuar dhe për faktin se këtu ishen edhe shumë zyrtar të kësaj lëmije. Unë konsideroj që kjo do të ishte shumë interes edhe për ata zyrtar që të marrin informacione më të zgjeruara nga Agjencia Shtetërore për Mbrojtjen e Dhënave Personale si institucion i nivelit shtetëror që ka mandat ligjor në bazë të ligjit për mbrojtje të dhënave personale dhe interesimi i tyre ishte mjaft i madh. Ne biseduam dhe trajtuam çështje të caktuara të kompetencave të tyre, trajtuam edhe raste që këta hasin gjatë detyrave të tyre mbrenda institucionëve ku ata veprojnë dhe vlerësoj se është një punëtori që do të ketë suksese, do të ketë rezultate të caktuara dhe vlerësoj shumë lart prezencën, pjesëmarrjen e gjithë zyrtarëve të mbrojtjes së dhënave personale dhe zyrtarëve për çasjen dokumente publike në hapësirën e Prizrenit dhe rrethinë, domethënë të komunave që janë pjesë e kësaj punëtorie. Së fundit të pranishmit u certifikuan dhe me certifikatat përkatëse për njohje që kanë të bëjnë lidhur me këtë drejtim.